Imagjinoje nga Lezha deri në Shkodër tha ujë gjithandeja, Venecia. Imagjinoje të jesh atje në mes atij ujit, po në një vilë që uji ka deri në kat të dytë, të jesh atje në katin e tretë të vilës. Imagjino një mbrëmje me një hënë që nga sipër ndriçon aq bukur me ato yjet, kupton? Me një gotë shampanjë. Ti je vetëm. Të bashkë, jo, po jo pse bashkë, pse vetëm. Po në ballkon, jo më nuk do të rri. Në stacion, në ty nuk do të pres. Jam ai erdhi. Ferdi dhe Elsa! Amor çuna, amor çuna, puna femrës është siklet, të dim. Ç'a ke ma? U trembe nga druri? Jo mi, m'u trembën këto. Kush ma? Kjo fotografia tezes. Ua! Budalla i dreqit, se është bluzja ime e preferuar. Ua, vërtet? Hajde, hajde, boll tani, se na çmende. Po, me. Na lujte trutë e kokës duke kënduar gjithë ditën nëpër Po të shtëpi. këndoj mi se jam i gëzuar. O Fredi, o zot sa do lodhem sot se kam për të bërë gjithë ato gatime. Po, se do na vi prindi për darkë. Ha, Do vim prindi tashi, për hajde. Hajde, fillo tashi, hajde. Ik merri përparësen. Do marr. Wow, zot i madh, do bëjmë gjithë ato. Ore, Po me, lëviz more shpejt. nuk të fis mi se jam burr. Fredi! Erdha mi, erdha. Në ma përparësen tashi këtu. Hajde, hajde se do lodhem, o zot sa do lodhem sot duke bërë gjëra të mira. O zot. Ma shyqyr që vendose këtë përparëse mi. O zot i madh. Hajde. A mami, po pse tani do gatuash ti? Po, po do gatuaj, mos do na vi prindi. Do na po vi të prindi them. për darkë. O zot, do bëj gjithë ato gjëra të mira. Hajde, fillo tashi. Fa të filloj me. Ti biesh pianos. Oh, që unë kam bërë pianist dhe nuk e dit kam? Ore! Po, me. O zot qa burr koti, mere more shkopin edhe hapi petat e byrekut aty. Hajde, se do bëjmë byrek. Budalla. Unë ta hap peta byreku! Aha. Jam bu, i hap unë me, i hap unë, tani i hap peta, tani i hap. O, zot i madh, pastaj ç'ne peta byreku unë me, babi nuk han kurr byrek, babi do Ha. paçe komësh me trahana. O, të mëshme. Gomari dreqit. Po, me. Po si pra, babai han vetëm byftek me djath. Ua, byftek me djath. Jo mi, vetëm paçe komësh me trahana. Kurse mami, mami do kabuni me qafë dashi. Që që larg qoftë. Pse me? Gomari dreqit. Po me. Mamaja nuk ulet në tavolin, po nuk pati brokoli. Oh, Po. e sa? Fredi. Këto brokolit brej grash janë? Ore ignorant, o Po, me. ignorant i dreqit. Qa thua, mo, qa thua? Brokoli me brokoli janë jeshillëqe, janë barishte, barishte. Barishte? Pa. Pse mi çfarë është mamaja, lop? Jo, po t'i hedhim edhe një dorë jonxh, ne? Edhe ha tani, ha, ha, jo me, nuk O, ha maja. Fredi! O me. Është maja ime ajo. Oh, maja jote? Po. Nuk ftoj man tate, unë gatuaj vetëm për man time dhe ban tim. Ha. Jo, po se ka burra këtu. Ka ndaj, oh, oh, fare, nuk dua fare, vetëm për prindrit e mi, fare s'do gatuaj për prindrit e tuj. More dhe... Ore, gomari dreqit. Janë prindrit e mi ato, do gatuaj unë për ato prindrit e tu, ignoranta, tallavaxhi. Oh, Goma. jo pa të prindrit e tu, intelektuale ato, kurmi, fare, fare, vetëm për prindrit e mi, vetëm për... Moj prindrit e mi do gatuajmë, Lëre jo po të për prindrit e tu. Fare, o, bo, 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 o, bo, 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 mi goca, s'na bëre mi. Gomar, nuk do gatuajmë për prindrit e tu. O, Fredi, do shtim tek... A shtim të ka qift më mirë? Po pra. Hajde. Teksa, bi qift. Qift, çiftra. Qift, jo. Do gatuajmë për prindit e mi, Oh. qift. Hajde. Oh. Ua tërmet. O, tërmet! Fredi. O, tërmet! O Fredi kam frikë. Shpëto kokën! Shpëto O, Fredi! kokën! Ua, shpëto kokën! Shpëto kokën! A të filloj tërmeti tashi? Ikë dhe ju pafshi.